Kur prej mbi 2 muaj, majoranca dhe opozita janë përfshirë në një betejë të fortë duke shkaktuar krizë politike. Kryetari I LSI-s Ilir Meta deklaron se partia që përfaqëson po luan një rol për qetësimin e situatës. Ai tha se LSI gjithnjë ka vënë theksin tek rëndësia e bashkëpunimit dhe forcimi institucioneve. LSI-a qëndron qartë si faktori më I qëndrueshëm, më stabilizues, më I arsyeshëm, më bashkëpunues, si një garanci për stabilitetin e vendit, për sigurinë e vendit e të institucioneve dhe qytetarëve shqiptarë, sepse ne asnjëherë nuk kemi vënë interesat e ngushta dhe të momentit të LSI-s përpara interesave të vendit. Dhe kjo është ajo që do të udhëheqë çdo forcë politike dhe çdo politikan të përgjegjshëm. Për kreun e LSI-s, Shqipëria Europiane duhet u jap mirëqenie dhe mundësi qytetarëve të saj. Shqipëria Europiane nuk mund të jetë një Shqipëri që braktiset, duhet të jetë një Shqipëri e cila ofron mundësi të reja, shanse të reja për gjithë ata që jetojnë këtu dhe për gjithë ata që janë shqiptarë dhe që duan vendin e tyre. Gjatë takimit me të rinjtë e LRI-së të njësisë 7 në Tiranë, Meta foli për nevojën për një arsimi më të mirë për rinin, pasi sipas tij të rinjtë duhet të kenë një shans për një arsim më të mirë dhe punë më të mirë paguara. Shqiptarë, sepse ne asnjëherë nuk kemi vënë interesat e ngushtë